Një nga problemet e arsimit shqiptar padyshim që mund të konsiderohet zhvillimi i mësimit në klasat kolektive, pavarësisht punës së bërë nga institucionet përkatëse. Për shkak të numrit të vogël të nxënësve edhe sot, në shkollat rurale mësimi zhvillohet në klasa të bashkuara. Specialisti i burimeve njerëzore në zyrën arsimore KAMS, Sulejman Keta, tregon mënyrën se si u reduktuan klasat kolektive, ndërsa deklaron se aktualisht në varësinë e kësaj zyre arsimore ekzistojnë vetëm 2 klasa të tilla. Në vlerësim të kësaj situate, zyra arsimore KAMS që në muajin tetor-nëntor 2013 ngriti një grup pune ku përcaktoi studimin që do të kryeshim për përqendrimin e klasave kolektive. Shkolla Pritse, që në rastin për njësinë administrative Zallher është shkolla e mesme e bashkuar, ku klasat janë teke, domethënë klasa e parë ishte klasë teke, e dyta, e treta, e katërta dhe kështu me radhë. Nxënësit që erdhën nga klasat kolektive u bashkuan me klasat e shkollës Pritse dhe sipas udhëzimit 30, aty ku plotësoi numri i nxënësve u ndan klasat në 2 paralele. Aktualisht ne kemi vetëm në një shkollë në fshatin Qenam, kemi 2 klasa që zhvillojmë mësim me klasa të bashkuara, është klasa e parë dhe tretë dhe e dyta dhe e pesta. Keta gjithashtu tha se së bashku me nxënësit janë transferuar edhe mësuesit, duke mos i lënë këta të fundit të papunë. Në zonën e Zallherit kishim 10 klasa kolektive, të cilat u përqendruan në shkollën e mesme të bashkuar Zallherit. Dhe mësuesit që jepshin mësim atje, tani kanë ardhur dhe japin mësim te shkolla e mesme e bashkuar Zallher, pasi shoqërojnë nxënësit e tyre dhe përrjedhoi norma mësimore atyre u është krijuar pranë shkollës mesme të bashkuar. Në shkollën e mesme të bashkuar në Zallher, mësuesja Bukuria Qefalia tregon eksperiencën e saj të mësimdhënies në klasa kolektive, duke theksuar se ajo praktik ishte shumë e vështirë. Sa vite keni dhënë juve mësim në klasa kolektive? Unë mësim në klasa kolektive kam dhënë mbi 30 vjet. Po. Sa klasa keni patur? Kam patur 4 klasa, nga klasa e parë deri në klasë të 4. Ishte shumë vështirë për ta zhvilluar mësimin. Në një orë mësimi do të zhvilloja mësim, 2 klasa ndoshta mund të zhvilloja gjuhën dhe 2 klasa matematikën, në mënyrë që kur punonin e para dhe e dyta në lëndën e gjuhës i vi në punë të pavarur, pastaj vazhdoja me tretën dhe me katërën në lëndën matematikë. Qefalia pohon se që prej ndarjes së klasave vihet re një rritje mesatare së nxënësve. Fëmijët nuk dolën mirë, dolën me rezultate të dobta, pavarësisht se ne lodheshim, por rezultati nuk ishte aty ku donim ne. Si ishte përshtatja e fëmijëve të ardhur nga shkolla me klasat bashkuara në klasat të tilla teke? Fëmijët u përshtatën shumë më mirë në klasa teke, u integruan me bashkëmoshatarët e tyre, me punën pra që u bë këtu, u bën ndryshime të mëdha në rritjen e cilësisë, në bashkëpunim me drejtoreshën në orët e vëzhgimeve që më ka bërë, po nxënësit janë përgjigjur dhe pothuajse kanë dalë shumë mirë. Ndryshimin mes 2 praktikave mësimore e pohojnë edhe vetë nxënësit e klasës së 4. 12 minuta do rrishim gjohëshim klasë parë. 12 minuta tjera të klasë 2 të mësë më radhë. Këtu jam shumë mirë, mësuesja e shpjegon shumë mirë mësimin dhe dihem shumë mirë, kam zojmë shokë dhe shoqe të reja. Unë jam më mirë këtu sa atje në klasë kolektive, sepse mësimi shpjegohet më mirë dhe mësuesja nuk ulet asnjëherë në rarike, rrin gjithë orës në kënd. Këtu jam shumë më mirë, e shpjegoj mësimin shumë mirë dhe mësuesja na shpjegon, na pyet të gjithëve dhe e kupton se ne mësojmë mësimin shumë mirë. Në lidhje me këtë problematik, Ministri i Arsimit Besa Shahini deklaroi se do të punohet intensivisht për reduktimin e klasave kolektive, me qëllim arritjen e rezultateve më të mira për nxënësit.